Ka qenë i mirë botës dhe i keqi familjes, kështu e ka plat. As për botën nuk ka qenë i mirë. Nuk ka qenë i mirë, se vishin shokt e ti e kërkoshin punë, me jo lut ati si me kenë ai, presidenti i Amerikës, si me kenë zoti, me jo lut, hajde puna. Në profesion ka kenë i mirë, ka kenë njësh, aty s'kishë me i thonë. Por ama me të ardhë kush me të lutë te dera për punë, Qa është aja? Edhe fëmijën e parë, ma ka vrarë në bark se e kam çu prej gjumit se e kanë kërku për punë. Kja është, kështu e kam unë fëmijën e parë prej ti. Fëmijën e parë krejt, para të treve. Për një punë ma ka vrarë në bark. Më ka ra aq keq, vetëm se e kam çu prej gjumit për me punu. Ne s'kena pas buk me hangër në shtëpi. Kja është. Por, e ka ditë që e ka marrë vetë, edhe prind që po thojnë tjertë, mentaliteti, opinioni, opinioni ka vra, opinioni ka vra shumë, edhe vret hala sot shumë vajza, shumë vajza, sepse prind nuk e mbështetin dhe kanë frikë për tyne plehaneve që jetën e vet e kanë në rregull, po s'dojnë që vajzat e tjera me kanë rregull. E japin gjykime, e japin gjana, pa ditë gjanë në botë se qa thojnë. Mja kush në gjane, mos më intereson sot heq, as më ka interesu gjysh atëherë, por prind të mi ka jetu për opinion. Si shumë tjera, ka shumë prind që i vret opinionin. S'ma ndjen botë hiq për opinionin e tjerëve.